Me gjithë vajzat kundër Heidit reagon familja e kësaj këtë fundit. Mbrëm doli video ku Roza ka mbledhur në bord të gjitha vajzat e tjera duke i kthyer kundër Heidit dhe duke i bërë gati të flasin në spektaklin e mbrëmjes së djeshmen. Video nga ky moment po qarkullon kudo dhe një reagim ka ardhur dhe prej familjarëve të Heidit. Ky koleacion që po bëjnë këto vajza kundër Heidit mua më duket e turpshme, të arrish deri aty sa të frysh vajzat e tjera që të shkojnë kundër asaj është e frikshme. E mbi të gjitha, nuk kanë guxim as të thrasin në emër, por shkruajnë në tavolinë H ose thon H-ja. Zili dhe xhelozi shon në këtë video. Dhe jo vetëm sepse ka pasur shumë raste të tjera ku mblidhen në përcepa dhe flasin keq për Heidin. Shpresoj që të vini në duke e këtë gjë ditën e sotme sepse nuk është hera e parë që ka ndodhur dhe ka ndodhur dhe në javët e shkuara dhe i keni bërë bisht. Asnjëherë nuk e keni treguar videot në Prime, shkruhet në postimin e publikuar nga faqja zyrtare e Instagramit të Heidit në lidhje me këtë ngjarje të turpshme.